السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفعنا دريم أتى مضريم بتين ديم لفالك كريم صلوات الله سلامة بين أمير صلى الله عليه وسلم يذكرين فشات راضس فاتس أي مسلمان كونفيرما أش ثويا ثويا جدو دكورية نيجاتيفة ثويا جدو جناهي ثويا جدو جا متين هيدرن اللهم ثويا جدو غابيمة كمونتا بوشنيت ثويا جدو شنريمي نيجاتيف pesimizmit, e kështu me radhë. Normalisht, para disa jave ishte muaj i bekuar Ramazanit. Dhe besoj që të gjithë na kemi akumuluar energji të mjaftueshme që na ecë për para, na shtyjnë për para në këtë muaj pas Ramazanit. Dhe për këtë shkak, fushata radhës është që të nxisim, të inkurajojmë, të motivojmë, të stimulojmë besimtarët, sidomos rinin, 33 që t'jenë të vendosur duke i thonë jo të këqijave që na hapën dhe na vinë tani pas Ramazanit. Sidomos me fillimin e vitit shkollor, të themi jo plogështis, të themi jo dembelis, të themi jo përtesës, sidomos që kanë të bëjnë me kryerjen obligimeve ndaj Allahut dhe pastaj që kanë të bëjnë me shkollimin dhe arsimimin e trive dhe trejave tona. Pa dyshim se, nëse na arim që të kryejmë obligimet karshi Allahut dhe pastaj të ngrisim nivelin e kulturës dhe arsimimit në mesin e rinisë e popullit ton dhe të shëndrojmë ata në njerës të zëllshëm, të shkallë dhe punëtor në favor të të mirës së këti vendit, ja kemi arritë suksesit. Andaj, ti inderuar i vla dhe ti inderuar e motër, bëhu e vendosur në parimet tuja, bëhu e qëndrueshme në udhëtimin tanë drejt Allahut, mos lejo të biesh në ndikim të sulmeve që të vinë nga djathta apo e majta, për të ndalu nga udhëtimi jot ecë për para, thuj jot këqijave dhe po të mirave dhe shpreso ndihmën e Allahut dhe kërkoje prej tij do të jesh ngadhimtare dhe fituese në dynjë dhe në ahiret me lejen dhe ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Kështu na mëson Kurani që të besojmë Allahun ahiretin dhe të bëjmë vepra të mira dhe na mëson që të largohemi prej ligave të këqijave i moraleve e të jemi besimtar shembull për të tjerët me ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Allahu na ndihmoft dhe na shpërblet për të mirat dhe na ruajt nga çdo e keqe e vetes dhe veprave tona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.